Dy persona janë arrestuar nga policia e Shkodrës pasi akuzohen se transportonin në mënyrë të paligjshme klandestin nga Shkodra drejt malit të zi, me më pas drejt vendeve të bashkimit Europian. Në pranga janë vënë shtetasit PR 35 vjeç dhe TK 32 vjeç, me akuzën e dhënjes ndihmë për kalim të paligjshëm të kufirit. Arrestimi i tyre u bë pasi në afërsi të pikës së kalimit kufitar Hani Hotit, shtetasi PR shkapur duke drejtuar paleje mjetin e tij, me të cilin po transportonte katër shtetas marokane drejt malit të zi, me destinacion vëndet e bëhes. Gjithashtu tek tregu i këpuzve në qëndër të qytetit Shkodër, janë gjetur 8 shtetas të huaj pakistanes të cilët pranuan se kishin rënd akord me këtë shtetas, që kundrejt vlerës 200 euro ti transportonte në malin e zi në bashkëpunim me shtetasin TK, i cili punon tek tregu. Këta dy shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin, dyshohet si i fshinin shtetasit e huaj në tregun ku punonte shtetasi TK, dhe më pas i transportonin me mjete të ndryshme drejt malit të zi, nëpërmjet kufirit të gjelbër, sharon policia. Gjithashtu proceduan në gjendje të lirë shtetasit GL 49 vjeç pronari i tregut për veprën penale punësimi paligjshëm dhe AD 52 vjeç i punësuar si roje i tregut për veprën penale moskazim krimi. Materialet ju referuan prokurorisë rrethi gjyqësor Shkodër për veprime të mëtejshme.